Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Ky është shurupi natyral që largon gëlbazën edhe kollën me njëherë. Karotat janë jashtë maste të shëndetshme. Ato janë perime me përmbajtje të madhe të vitaminës A dhe B karotenit, esenciale për shëndetin e syve tanë. Ato gjithashtu përmbajnë vitamin C, K dhe B dhe janë burimi mirë i shumë mineraleve, si magnezium, kalium, hekur, kalcium, fosfor dhe mangan. Përveç fakti se janë jashtëzakonisht efektive për përmirësimin e shëndetit të syve, karotat janë shumë fitimprurëse edhe për lëvizet e zorëve dhe sistemin imunitar. Për më tepër, ato janë një ndihmë madhe në trajtimin e kollës, të ftohtit, bronkitit, astmës dhe të gjithë llojet e problemeve të frymarrjes. Ne do t'ju prezantojmë një ilaç natyral, i cili trajton në mënyrë efektive kollën dhe eliminon gëlbazën nga mushkërit. Kjo recetë mund të përdore si te të rriturit edhe të fëmijët. Është vërtet e thjeshtë dhe e lehtë për të përgatitur. Për bërësit, 1-2 kg karota, 3-4 lukë çaj me mjaltë. Përgatitja, presim karotat në feta të vogla dhe i vlojmë. Më pas i heqim nga i nxehti dhe përdorim një pirun ose blender me qëllim që t'i shtypim. Duhet ta ruani ujin në të cilin vluat karotat. Lëreni ujin të ftohen dhe shtoni mjaltë në të. Më pas, shtoni ujë në karotat e shtypura. Tani shurupi juaj natyral është gati. Siguroni që ta ruani në frigorifer ose në vend të ftohtë. Përdorimi. Mund ta përdorni këtë shurup natyral sepse është krejtësisht i sigurt. Merrni 3-4 lukë në ditë prej këtij shurupi. Duhet të kaloni 1-2 ditë që ju të merrni rezultatet të dëshiruara. Shurupi do të kuroj kollën dhe do të eliminoj gëlbazën nga mushkërit tuaja. Kolla është një sëmundje e zakonshme e dimrit që shkaktohet kryesisht nga një infeksion ose dhe nga ndryshimi i motit. Shumica e njerëzve janë shumë të ndjeshëm ndaj problemeve të frymarrjes në këtë sezon. Ndaj është më mirë që në këtë periudhë të mbrohesh sesa të marrësh trajtim. Nëse je pjesa atyre që vuajn nga kolla në kohën e ftohtë, atëherë me siguri ke nevojë për këtë trajtim natyral. Mjalt dhe piperizi është kombinimi natyral më i mirë për të parandaluar kollën. Mjalti është një nga produktet natyrale më të mira për të parandaluar dhe trajtuar sëmundjet e dimrit si kolla, ftohja e zakonshme apo edhe dhimbjet e fytit. I njohur për veti terapeutike, mjalti përmban antibakterial dhe antioksidant që nxisin sistemin imunitar dhe parandalojnë kollën. Piperi i zi i përdoru gjerësisht për të dhënë më shumë aromë dhe shijeve ushqimeve. Vepron si gjithashtu si ilaç natyral efektiv për të parandaluar kollën dhe të ftohtin. Piperi është i pasur me shumë lëndë thelbësore, si vitamina C dhe flavonoidet, dhe antioksidante dhe antibakterialet. Kur përdoret i kombinuar me mjaltë, piperi i zi lehtëson gëlbazën dhe të ndihmon të kesh frymarrje më të pastër. Si ta përdorësh? Ka dy mënyra të thjeshta por shumë efektive për të përdorur piperin e zi dhe mjaltin për të parandaluar kollën. Piper pluhur dhe mjalt. Piq rreth 4-5 kokra piper të zi në flak të ngadalt. Lërni të ftohen dhe thërmoni derisa të bëhen pluhur. Në një gjusë më luge mjalt, shto një maj luge piper, përzije dhe haje. Bëje regullisht do mëngjes për të parandaluar kollën dhe qëndro sa më larkë të mundesh nga i ftohti. Çaj me piper të zi. Në vend që të pish çaj normal, pi një çaj me piper në mëngjes për të qëndruar sa më larë kollës dhe të ftohtit. Gjithçka që duhet të bësh është t'ia shtosh 2-3 fara të zeza të grira ose pluhur
Çajt në një gotë me ujtë nxehtë. Përzierin lërni të vloj për 5 minuta, pastaj shtohë në të edhe një lukë gjelle mjaltë. Kura naturale që shëron kolon dhe gripin. Stina e dimrit dije që dobëson sistemin ton imunitar, duke reduktuar praninë e antitrupave. Gripi dhe kolla janë të larmishme në këtë stin, por mund të zgjidhi me shumë produkteve farmaceutike apo kurave naturale që ndihmojnë në shërimin më të shpejt. Një ndër kurat naturale mjaft efikase është çaj me trumz, limon dhe mjalt, mjaft e njohur për vetitë e saj antiinflamatore. Ja se si mund ta përgatisni në kushtet e shtëpisë. Pijeni sidomos në stinën e dimrit apo kur keni simptomat e para të gripit dhe ftohjes. Një gotë ujë, 250 ml, një lukë kafeje me trumz ose 5 gram, 2 lukë me lëng limoni 20 ml dhe një lukë me mjalt 25 gram. Përgatitja, ngroheni ujë dhe kur të nisë të zjej, uleni flakën dhe shtoni trumzën. Lërëni të zi avash për 5 minuta dhe pastaj fikeni zjarin. Lërëni të pushoj për 10 minuta dhe filtrojeni. Shtoni lëngun e limonit dhe mjaltin e përzini mirë. Pijeni 2-3 herë në ditë, sidomos para se të flini, që të shëroni simptomat e ftohjes. Kura me çaj mali kundër kollës, ftohjeve dhe virozave. Të ngrohësh organizmi dhe shpirtin, por mbi të gjitha efektet e tij janë fantastike për të mposhtur virozat, gripin dhe të ftohurën. Çaji ngrot mali me gjalp, ëmbëlsuar me pak mjalt dhe pak lëng limoni, ka vlera më të forta dhe është një ndër kurat më të forta që mbrojnë organizmin. Një traditë trashëguar brez pas brezi në të gjithë Shqipërinë. Çaji malit përzihet me lëng limoni, mjalt dhe pak gjalp. Ky i fundit është një element që e bën shijen e çajit mjaft interesant dhe as pak të çuditshme, sidomos për ata që kanë probleme me kollën ose fytin. Nëse ju pëlqen çaji i malit, atëherë përdorini shpesh kështu në mëngjes, por edhe në mbrëmje. Përzierja e tij me gjalpin rrit forcën vepruese të lëndëve ushqyese. Gjalpi është e përpasur me vitamina dhe minerale. Ai përmban kalcium, fosfor, potasium, zinc dhe magnez. Receta e përgatitjes në shtëpi. Përbërësit janë: një grusht me çaj mali, një lukë çaj me mjalt, dy lukë gjelle me lëng limoni, një lukë çaj me gjalp të freskët, një filxhan çaj me ujë. Përgatitja: si fillim zim ujë. Në ujë në nxehtë hedhim çajin e malit, e lëm të zi deri në 10 minuta. E heqim nga zjarri dhe e hedhim në filxhan. Më pas hedhim lëngun e mjaltit dhe lëngun e limonit dhe në fund gjalpin e freskët. Çaji pihet kur është i ngrohtë. Çaji i malit është aset që natyra i ka dhuruar njeriu për të ndihmuar në mirëqenien e organizmit. Si pas të dhënave, çaji i malit shqiptar ka efekt të fuqishëm në forcimin e imunitetit. A i ndikon për një tretje shumë të mirë, të letë, ndërsa lufton alergjit, azmën, dhimbjet e kokës dhe sinozitin. Çaji i malit ka një fuqi të jashtëzakonshme, gjithashtu për sëmundjet e të ftohtit, gripit, dhimbjet e fytit, kolla apo dhimbjet e krahërorit. Trajtohen më së miri përmes çajit të ngrohtë të malit. Vlerat e limonit dhe mjaltit. Jo më kot si lësohet fruti i gjatësisë. Limoni është një pasuri vlerash të çmuara për shëndetin. Vetit kuruese të tij janë të fuqishme, fal vitaminave C dhe P. Mjalti është cilësuar dhe përdoret gjerësisht për të trajtuar plagët ose digjet e lëkurës. Ai është përdorur edhe për të zbutur kollën ose si mask lëkure. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!